Shteti shqiptar na lejoi ne me i nërtua këtë shtëpia tona që me i hap dyrt për mysafire për turista. Ama sot po na vjen mesazhi se shtëpia tona mundje njerësa e frin me thonë, familjeve thonë, po hellë do rënohet për tokë. Edhe na kena dal për me bisedu me shtetin. Nuk kena dal me kthyn origjin me ban luftë si kena bë para 400 vjeç. Ne s'po kërkojmë as i gjatë që nuk na takon, po kërkojmë drejtën tonë, po kërkojmë gjërat bazike, po kërkojmë tapinë pronë ston, tapinë të parëve të mi. E kem kërku tapit. Kem kërku tapit, kem kërku lënërtimit, me pagu taksën e lënërtimit. Kem kërku lishens për biznes, me pagu taksën shtetit. Shteti jo nuk po nënimon për me zhvillu turizmin. Këto janë vetë punësur në thethë 450 vit. Kur ishte fushata, na tha përfesusja qeveris, zonja Sviropali, ne kem nëzirë ligjin, tha ajo, ligjin 20-20, që ju më ullon tapit. Se ne na kanë dhënë 7500 nishin, ne s'kem nevojë për 7500 nishin. Ne s'kem konflikte për prunë. Ne dim prunat e secilit. Ne kem shku në prunat tona. Na kanë thonë për fushat, edhe kryetari bashkisë. Na kanë premtu, ashtu sikur është bën vazh tani. Po këto premtim me janë gënjeshtra. Dhe këto gënjeshtra janë me pasoja. Këto gënjeshtra janë me pasoja sepse ne po stresohemi. Ne kem kërku tapit me na dhënë tapit e tokës që e kem trashgumë.